Ngjarje tragjike pas vdekjes së vajzës 29 vjeçare ndron jetë 24 orë më pas edhe nëna e saj. Pasi konfirmoi vdekjen e solistes kryesore të baletit të Bostonit, Michelle Mabint de Prince, në moshën 29 vjeç, familja e saj tregoi se Ellen de Prince, nëna e Michelle, ndroi jetë brenda 24 orëve. Ditët e fundit kanë qenë edhe më të vështira nga sa e kuptojnë shumica e njerëzve. Postuan ata në Facebook sepse familja gjithashtu është përballur me vdekjen e nënës birësuese të Michelës. Ata treguan se Michela ndroi jetë në 10 shtator, ndërsa Ellen, e cila ishte 77 vjeç, vdiq në 11 shtator gjatë një procedure rutinë në përgatitje për një operacion. Michelle vdiq përpara se nëna e saj të futej në operacion dhe ajo nuk e dinte për vdekjen e vajzës në kohën e procedurës së saj, shtoi familja. Sado e pabesueshme që mund të duket, dy vdekjet ishin krejtësisht të palidhura me njëra tjetrën. Në një tjetër përditësim në Facebook postuar krahas fotove bardhëzi të nënës së saj, duke u lexuar fëmijëve të saj kur ata ishin më të vegjël, familja shtoi se ajo kishte përjetuar shumë vite duke luftuar një sëmundje të trashëguar dhe probleme të zemrës. Shkaku i vdekjes së balerinës nuk është bërë ende publik.